këtësi nuk është autoriteti që e vendosë për rritin e shmimeve, po, është dyra regulaturit e nëzis, ndërsa ja, po. ne mund të rrëp informatin që kemi apliku për shqyrtim të jashtë zakon shumë tarifor, presim që të shqyrtohet, aty kemi kërku rritje, dhe presim të ashtë të shqyrtim të shqyrtim të shqyrtim të shqyrtim të tarifave, që shtani, po, që shtani, dhe... Po, po, se, kjo, po. pas, kjo pasi që impakti i importit është jashtë zakon shumë, vetëm gjatë muaj djetuar presim që të kemi 29, euro, 29 milion euro import. Që është shumë njërë është e madhe. Dhe thoi në këtë qarkullimin mujore kemi dikun në 32 33 milion euro, nërsa vetëm gjatë djetuar presim që të i blim 29 milion euro. Për me i plëcu kërkesa i Dhe ajë tona. të 29 milion, është dikun 30-35% e kërkesës. Në thon, ka që -ka, ka fluturu, kanë ka fluturu qëmimet e importit. Dhe këtë 29 milion shë duhet të mbullohet dika. Sa so është kërkesa n... për rritin e energji? N... Sa kër... mund të kërkesa... përtejat aja në përqindje, Pezojmë 100... 100 euro paguan një qytetar, së gjatë dimin e faktura dimin shku e shkullë dhe 100 euro. Tash ne kemi... Sa so kemi përshindja që do të rritet krasu me ketë këto rëthane që pojtë eksani? Aktualisht për janar kemi kërku 7%, të ashtë të shuhem ka të të bëjë zëreja, ndërsa për, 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 për shqyrtimin e regull që ndodhë për tarifa që i në fuqinë mëjë, me një prill, pril, atërë sigurisht që kërkesa duhet jetë me lartë, në bostë të gjithë parametrave që bëzëtërojnë aktualisht. Kemi edhe rritit të kërkesës dikun në 20% në krasim me periullën e njëtë e vitit kalum. Përveç që rritit krasim verdime, no, kemi, pas rritit, kemi qenë rrit, blokuar, rritit tët... malë. Mirë to... po, kur ka pas blokim atëherë, shpenzimi ka qenë edhe me i malë, pasi që njerës të kanë shfridzu gjith, gjitha pajisjet brenda. Kanë qenë gjatë gjithë ditë dhe aty dhe kanë shfridzu. Nuk ka në i dalëdhejmë pasi që ne kemi edhe matin me 2019 dhe 2019, 2020 është aty aty. Aty aty dhe me thonë nuk ka ndë një ranje në 2020-en, ka një ranje tepër të te letë, që është e pa përfilshme, ndërsa tash kemi rritje dikun me 20%, pasi që qytetarët për ngrohen masivisht me energji elektrike dhe kjo duhet të ndalaj, do të tëtë në nuk përthejme që asë një qytetarët mësë ngrohet. Qysh mësë se dhe Ministri Aris Vanolli është duke theksu dhe që disa herë mësë ungroni me energi elektrike. Qysh me ungroj qytetarët në Banesa? Qytetarët që, që janë në Banesa oh. kanë, e kanë në thuj se të pa mënshme, fatë mirësisht në pjesë konsiderushme e Banesave në Prishtinë, vetëm janë të lidhur me Tërmëkos. Dihet që banesat më të përha për në Prishtin, oh. në që përfshin një numër të matë banorëve, cëllët janë në me të mokos me ngrohje qëndrore. Ndërsa në vendet tjera, pjesa më malë, pjesa dërmuës e populatës jetën në shtepi. Shtepi të do të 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 vequara, individualet të këse cili. Dhe këtu mund të përdojnë... Medorin... Me qëmër ata nuk mund të ngrohet. Jo, me qëmër në ndaluar. Unë nuk kësha preferu që dikush po, si të ngrohet me qëmër. Mirë po, mirë po... Në fakt ajo ndodhë, dhe në Prishtin... Po, në, në po, të si unë si dhe... ngrohet si me qëmër, si unë ngrohet me ngrohet njëjtë qëmër po djekë. Po, sepse për të prodhu kjo energji elektrike këtu djekë të shëmyra, po. E vërtet. Vetëm që ndotet Prishtina, Obilici, Fushkosova, këtu zonat për ndërsa aty shpërndohat mirë, po nuk ja kësha preferua skujt të ngrohet me shëmyrë, po mund të ngrohen me, me dru, dru të dha, ashtu janë energjire në vushme, mund të përdoren dru industrial që të rritën shumë shpejt, mund të përdoret